Autoriteti i medias audiovizive ka bërë bashk këtë të mërkur operatorët më të rëndësishëm mediatik në vend për të diskutuar lidhur me ngritjen e një grupi pune për matjen e audiencës televizive. Sipas kryetares të këtij institucioni, matja e audiencës vjen si një domosdoshmëri pasi i shërben televizioneve dhe programacionit të tyre për të kuptuar jo vetëm audiencën, por edhe kërkesat e tregut. Takimi përfundoi me një marrëveshje. Është një domosdoshmëri për vetë tregun mediatik shqiptar, për vetë ata që prodhojnë programe audiovizive për të parë se cili funksionon më mirë, se cili funksionon më dobët, le të themi. Patjetër është në funksion të bashkrregullimit, nuk është një instrument i cili do të le themi, do tjetë ama vendimarse për këtë, pastaj vendimarja do tjetë nga subjektet audiovizive. Matja e audiencës për vite me radh ka qenë një objekt abuzimi nga disa kompani të dyshimta private të cilat shpesh kanë publikuar në shkelje të çdo etike shifra jo transparente dhe të njanshme. Ndaj kjo, ishte edhe një ndër pikat kyç të diskutimit mes subjekteve mediatike. Nga diskutimet doli qartë se transparenca dhe besueshmëria është faktori kryesor për të zhvilluar këtë proces kaq të domosdoshëm për tregun mediatik. Si nuk e po e kuptojmë pse akoma nuk po ofrohet në Shqipëri, sepse me sa kemi informacion, niveli i marketingut është më i lartë se i Maqedonisë dhe i Malizi. Besoj që të funksionoj duhet jetë iniciativë private dhe besoj që me gjitha aktorët që janë dhe do jenë të involvuar në komisione, mendoj që transparenca do jetë në nivellet të pranushme, sepse asjes ka për 100%, gjithë botën ka problematika dhe veta, po të pak të në tjetë afer të vërtetës, jo si që është aktualisht që do më në shqesharake. Besoj që shumica do jenë dakord të dinë se si po funksionojnë edhe për çfarë po investojnë parat në median e vetë. E dyta, se pasaj kush do e financoj, është shumë e rëndësishme kjo. E treta, si do jetë vazhdimësia, si është komiteti, kush është kryetari, kush i merr vendimet, pra këto janë të gjitha në syrin tim çështje që duhen diskutuar. Pjesë e diskutimeve ishte edhe vendimmarrja që u takon mediave, veçanërisht atyre kombëtare, në raport me ato lokale. Jam dakord të jemi pjesë e komitetit, të jetë dhe ama pjesë e këtij komiteti, dhe uroj që të ketë transparencë maksimale gjatë këtij procesi. Dhe do shtoja, nëse është mundur, që pjesë e këtij komiteti të jenë të gjitha mediat kombëtare në vend, si një ndër si faktorët dhe aktorët kryesorë të këtij procesi. Grupi i punës është hapi i parë i këtij procesi delikat për të cilin tregu ka kaq shumë nevojë.